Gjithherë kemi thënë, janë do gjunahe që janë me Zotin Dhul Gjelal dhe janë gjunahe që janë me robin. Ato që janë me Allahun Dhul Gjelal, nëse do Zoti t'i fal, nëse do Zoti t'i fal. Ndërsa ato që janë me rob të Allahut Dhul Gjelal, Zoti nuk t'i fal pa ta bë halal robi. Bismillahirrahmanirrahim. O vllazën, o njerëz, Allahu Dhul Gjelal neve na don. Allahu Dhul Gjelal të natë mirë ne ka dhuru. Zoti në Kur'an neve na ka mësu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, me ba mendja mi ju shku. Të mirat e Zotit mi listu, kur nuk mundi mi ra në fund ato të mira që Zoti ne ka qu. Ta ka dhënë shëndetin, e mendjen, e fëmin, e evladin, e pasunin, e rrugën e Zotit, ta ka dhënë imanin, ta ka dhënë xhamin, ta ka dhënë Ramazanin. A e di çfarë vlerë madhe që Allah ty të ka garantu, edhe të ka përzgjedh për krej këtyne njerëzve të jenë xhami. Ti kur di pe xhami si njëri kulturu në rrugë, nuk bën dëm, nuk prish natyrën, nuk e prish vendin tën ku jeton, nuk e idhnon dikën, nuk e idhnon familjen tënde, e kyr babën, e kyr nanën, këto për merr mësimet. Këtë ajetet e Kuranit, hadithet e pejgamberit janë ty me të bë insan. Ty edhe mu me të bë njeri. Edhe shkolla, edhe pozita, edhe pasunia, krej këto tjerat kanë tjetër kuptim. Njerëzillaku ka kuptim tjetër. Edhe me qenë njeri, edhe me qenë ibadetxhi, edhe me qenë njeri i kuptum dhe i formun, edhe në familje me kalu mirë, atër nuk ka më pasunin më të madhe se me pas ato e vlad, ose me pas bab, ose me pas kojshi, ose me pas familjes tane. Nuk i rrezik për ti, as nuk të vjedh, as të mashtron, as nuk të radhton, as nuk i dëm për ati njeriut. Krejt të mësime këtu që po i bajmë në xhami, krejt e kanë këtë udhëzim, këtë frymëzim që njeriu me kanë i lidh me Allahun Dhul Gjelal, i lidh me familjen e tij, me shok dhe me rrethin ku punon. Gjithherë kemi thënë, janë do gjunahe që janë me Zotin Dhul Gjelal dhe janë gjunahe që janë me robin. Ato që janë me Allahun Dhul Gjelal, nëse do Zoti t'i fal, nëse do Zoti t'i fal. Ndërsa ato që janë me rob të Allahut Dhul Gjelal, Zoti nuk t'i fal pa ta bë halal robi. Kujdes gjuhën tonë, kujdes zemrën xhelozin tonë, kujdes tjetrit mos t'i him hak, të agjërojmë këtë muaj me lezet, të agjërojmë këtë muaj me ibadet, të kalojmë këtë muaj me mirëkuptim me familjet tona, me rrethin ku jetojmë, me farefisin tonë, kur dalëm para Zotit, inshallah dalëm faqebardh. E inshallah dalëm që Zoti ne ka pranuar këto ibadete. E inshallah Zoti na i lidh edhe na i ruan lidhet farefisnore. O Zoti i madh që po të lutna. Ja Rabbi, krej që jemi të bun këtë xhami na i fal gjunahet tona. Ja fal gjunahet e prindve tyre. O Zoti i madh na bashkon në xhenet. Ja Rabbi na i shëron të smurit ton. O Allah i shëron të smurit ton. O Zoti i madh ditë xhumaje, edhe agjerushëm, edhe kit kallabllak, po të lutna ti shëron të smurit ton, ti udhzon të humbrit ton, ti mëshiron të vdekurit ton. Ja Rabbi na i bashkon parin ton, na i ruan vendin ton, na i mbroj kufit ton, na i forcon ushtrin ton. O i madhi Zot, ruan ai lirin ton, drejton rinin ton, edhe qysh jemi të bun këtë vend, të bëna në xhenet. E kulu qavli hadha wastaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.